E përditshmja panorama zbart sot propozimet e konstitucionalistëve dhe ekspertëve për heqjen e mandatit të deputetit. Në raportin e Sorës, ekspertët shpjegojnë dhe pajtueshmërinë e funksionimit të deputetit me atë të ministrit. 7 ekspertë ndonë se nuk kanë arritur një propozim konsensual, e shohin si paradoks që ministri me mandat deputeti të kontrolloj vetveten. Të tjerë shikojnë si problematik faktin që qeveria të përbëhet nga teknicien dhe jo nga politikan, pasi sipas tyre distancon anëtarët e Këshillit të Ministrave nga llogaridhënia në kuvend. Një pjesë e grupit të ekspertëve, të përbërë nga Kristaj Qtraja, Gent Brahimi, Viktor Gumi, Luan Omari, Aurela Anastasi dhe Arta Vorpsi, janë të mendimit se mos ndarja e mandatit të deputetit nga ministri cënon nenin 70 të kushtetutës, që parashikon ndarjen dhe balancimin e pushtetit. Por disa nga konstitucionalistët kanë qenë të mendimit se nëse ministrat nuk do të ishin deputet, atëherë do të kishte mungesë përgjegjësie dhe distancim nga politika. Po ashtu nëse qeveria do të përbëhej vetëm nga teknicien, kjo do ta bënte qeverinë më pak të qëndrueshme. Një pikë e rëndësishme e raportit të Sorës është zgjedhja dhe kompetencat e presidentit. Ekspertë fushës gjykojnë se disa nga amendamentet e 2008-s të miratuara me konsensus nga Partia Demokratike dhe ajo socialiste duhet të rishikohen. Njëra prej tyre është edhe mënyra si zgjidhet presidenti. Amendamentet e 2008-s duhet të rishikohen me qëllim që të restaurohen zgjidhjet e mëparshme ose të korrigjohen efektet e pamenduara anësore që krijuan ndryshimet në formulën e zgjedhjes së presidentit. Shihet si një nevojë akute ndërhyrja për ndryshimin e formulës aktuale për zgjedhjen e presidentit në mënyrë që të bëhet i mundur roli bashkues dhe ndërmjetësues i këtij institucioni, thuhet në raportin e ekspertëve.